kur e ke krahasu meshkujt grek me meshkujt shqiptar, ke thonë që meshkujt shqiptar janë më të mirë. Në shtrat, o Fjola? Po, në përgjithësi janë më të mirë. Pse, në shtrat? Janë më punëtur e regullojnë shtratin e shka? Po, për shembull, thyet krevati din ta regullojnë. Pse, po, tjetra? Diçka tjetër? Tjetër. Din me ndrejsh jërgonu me palu. Po, meshkujt shqiptar faktikisht nuk shquen si punëtorë të mëdhenjë. E kam fjalën për punë shtëpie, po flas. Po që tash diçka e bëhet mirë përderisa e kam thënë unë. Për mua tash mund të ketë tjerë. Po për ti çka? Mendoj ndryshe, po tani na ti thënë. Po për ti çka? Ti je një mashkull shqiptar, se je kosovar, po quhesh shqiptar. Shqiptar, po. Ç'a bëhet mirë në krevati? Ja, unë ti po të vazhdoj të di. Po ti je mashkull, ti na e përgjigje më të mirë. Ja, ti. Ti na je. Ti se unë faktikisht për vetë është më vështirë me dhon përgjigje. Do tjetër me byt. Ti e dërmë mirë. Apo s'po im natyrë. Se më vjen turp se kemi dhe çunat këtu tani. S'ko lidhje. Po këta i respektojnë, na të respektojnë, por s'ta dhe e thash, se na ke nderu me këtë pjesë.